Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, sot në emisionin e radhës të ciklit Rënjë Tona, kemi të ftuar studiuesen dhe historianen e apasionuar zonjën Elena Kocaqi. Doja të theksoja këtu që intervista që kemi bërë vjet në këtë cikl me zonjën Kocaqi ka qenë më ndjekura në publiku dhe më klikuara, natyrisht sepse zonja Elena është tepër e apasionuar në studimin e historisë, ka disa diploma dhe njeh disa gjuhë të huaja. Ajo është drejt për drejt, ka bërë shumë botime, edhe do të thosha këtu që dhe botimet e zonjës Elena priten me shumë interes nga publiku. Në temën e sotme, edhe temë është fjala Shqipe e them, që kemi diskutuar me zotin Guri e me radhë, në temën e sotme do të flasim për Pelazgët. Tem për cilën zonja Elena ka bërë një libër, ka bërë një libër këtu Pelazgët, pasaj ka bërë librin Lufta e Trojës që është në funksion të librit Pelazgët, dhe do të na flasi një çik më me hollësi se kush kanë qenë këta popull kaq i lavdishëm Pelazgët që kanë qenë baza e qytetërimit evropian dhe botror, mund të themi. Ka qenë ata që kanë emërtuar Perëndit, ata që kanë bërë muret pelazgjike të famshme që janë në Shqipëri nga të katër anët, kudo që të gërmosh çdo 500 metra, do shikosh muret e famshme pelazgjike. Në enciklopedinë greke të vitit 1930 e ca, shkruaj që Pelazgët janë paraardhësit e shqiptarëve, domethënë në enciklopedinë greke, kurse Homeri i quan Pelazgët hyjnor në veprat e tij të famshme Iliada dhe Odisea. Urdhoni zoti Guri, Ke një sugjerim, një pyetje, apo të vazhdojmë me zonjën Elena? Okej, zonja Elena. Shëndetit dhe faleminderit për ftesën dhe uroj suksese. Faleminderit zonja Elena, urdhoni. Atëherë, Pelazgët është popullsia, Pelazgët nga autorët antik konsiderohen popullsia më e vjetër e Evropës. Madje konsiderohen si popull i lindur nga dheu, domethënë që autokton janë. Dhe vetë në burimet antike, Pelazgët quheshin hynor. Është e vetmja popullsi që njohim nga historia, e cila mban këtë term, asnjë tjetër nuk e ka mbajtur në historinë e njerëzimit. Pelazgët hynor. Autorët antik i konsideronin këto popuj, ose këtë popullsi e cila banonte në fakt një territor të gjerë, shumë të zgjeruar, si popullin që themeloi qytetërimin, shtëpinë, kulturën dhe gjithçka që kishte në atë kohë. Mitologjinë. Po, dhe mitologjinë. Dhe zonat që sot banuara me shqiptarë, po që në antikitet kanë qenë pelazge, pra që quheshin si pelazge, pikërisht është Toskëria e Epirit, që është direkt e lidhur me Pelazgjin. Notën ne të tre që jemi epirot, zonja Elena, jemi të lidhur, sepse kur isha në Universitet në Arizonës, më bëri pyetje një profesor, që isha për luftën e Trojës, më bëri pyetje një profesor, që fakte keni ju që jeni Pelazgët? Dhe i them që unë jam Tosk, dhe nga Plini dhe Dionisi Halikarnasit, në antikitet Pelazgët që është Tosk. Sepse Tosk ishe kuptimin e fetar në atë kohë, e lidhin me fenë. Edhe më thotë, juve mbani akoma emrin Tosk, po i them, e mbajmë emrin Tosk, që kanë pas Pelazgët në antikitet. Atëherë, logikisht, a nuk jemi ne ata? Do më kësh një fakt të përifort, kur ti mbani emërtimin e mbi 2000 vjeqarë. Jo vetëm kaqë, çamët që ishin thesprot në antikitet dhe ishin Pelazgë. Çamët mbajnë një emër që kanë 2000 ca vjeqarë edhe sot. Atëherë, a ka studjus historie, gjusie, apo ka njëri kompetent sot nga pikpamja shkencore që të hedhi poshtë këtë gjë, ku ne kemi ende emra dhe jemi të lidhur drejt për drejt me ta në antikitet. Pra, por duhet kemi parasysh një gjë, që Ilirët, Pelazgët, Trakët, apo Helenët e Vjetër, apo Romakët, apo Ilirët, ishin popuj të njëjtës etnie, sepse ishin një popull. Më pas e fillojnë nga mesjeta, këte fillojnë kryonë nga dyndjet të slave, e tjerti fillojnë kryonë, pasaj ndasit, etnit, madi etnit, janë në shekullin e 19 dhe më shumë janë me teknike dhe fetare, se sa janë kombëtare, se që janë shqiptarët. Kështu që në këtë prizëm, do a them që shqiptarët e kanë të vërtetuar, dhe kur dalin të se historian dhe gjuhëtar, dhe e kundështojnë këtë tezë, unë mendoj se e kundështojnë për dy arsye, ose janë ignorantë në këtë fushë, pra nuk njohin burimet historike, ose kanë një tendencë anti-shqiptare. Të mohuar historinë e vërtetë shqiptarëve. Sigurisht nuk jemi në përputhje me njëri tjetrin dhe jemi të një sfere, të një ideologjie, të një botëkuptimi dhe sa vjen edhe duke fillu me zonjën Elena
që është në Maherët edhe shumë studiusë të tjere, Kremës e Nere edhe shumë e shumë të tjere, por rajim në një pik të përbashkët, që për tënë që janë shqiptarët, duhet ditur bazamentit tyre që janë arbanët e besedës, për tënë që janë arbanët, duhet ditur një bazament më i vjetër i tyre që janë ilirët, po për tënë që janë ilirët, që janë të një koshëm me pirotët, me trakët, me makedonësit, me tesalët, që gjithë që është barbar. Nga kultura jo helene, barbar jo se ishin pa kulturuar, po sepse nuk përqafuan kulturën helene, për të që ishin barbar, po një kuptim tjetër i Pindarit dhe i shumë të tjerëve të asaj kohe, është që jo vetëm që nuk përqafuan kulturën helene, po kishin kulturën e tyre. Dhe unë kam një shprehje time nga studimet e shumta që kjo kulturë iliro-epire, thrake makedonse, që u quajt barbare midis dy kulturave, si po quaj romake dhe helene, po të ishte nën të, do ishte përpirë, do ishte përtithë. Po fakti që mbijetoj, ose jetoj me to bashkohës dhe mbijetoj, tregon që ishte i kulturë e barabart minimalja me to, ndoshta për mua dhe për shumë të tjerë, për zonjën Kocaqi dhe shumë të tjerë edhe më lartë. Po vetë kultura e pire dhe i lire, thrake makedonse, thesale, çfarë ishte? Mbështetëm mbi një bazament pelazgjik, pra gjithë treva e asaj kohe, popujt më të vjetër, tha zonja Elen, po e drejtë, popujt më të vjetër. Edhe kush është që vimësia vertikale e këtij populli të vjetër, ku thekët anash janë zhdukur, thekët anash, ndërsa thellësia e këtij oqeanit të madh pelazgjik jemi pikërisht ne. Te ton me qindra veta, për shembull, në këtë libër ku kush jemi ne shqiptarët, një libër, dhe kush e fillon pikërisht tu, kush jemi ne shqiptarët, pastaj kush jemi ne arbanët, kush janë ilirët, pikërisht të gjithash. Në fund fare, bazamenti kryesor kush janë pelazgët. Unë mendoj që rralla e tillë e pelazgëve që vjen popujt dheut, popull i parahenës, e thot Pindari, e thot Homeri, popull i parahenës, po ka shpjegim, pse quhen popull i parahenës. Jemi këtu që është parahenës, thon vet. Për shembull, Hesiodi, ndaj dhe pelazgët mburreshin se ishin autokton, edhe më të vjetër, edhe më të vjetër, edhe më të vjetër se hëna. Udon, ndaj dhe pelazgët mburreshin se ishin popull i autokton edhe. Ndërsa e plotson tjetër Pindari, shqiptarët janë në këto troje qysh parahenës Pindarit. Pra, vetë pelazgët, për mua, të ardhur, ka shumë interpretime, lelek, e bën gjua helene, janë popuj që kanë endur, popuj, për mua janë popuj pela që janë dhënë, ose kanë rritur pelat e pelat, për mua janë popuj pelarët, sepse para pelazve ishin popuj e Atlantidës, për cilën ne kemi emisionin e dytë që do dali mas zonjës helene. Dhe Zoti Skënderushi përgatitet për të folur për popujt e Thotit, të Atlantidës. Po para pelazgëve ishin Atlantidasit dhe para Atlantidasit ishin Arianët, Albanët e Pardi, Alpët, Lartë, Alpet, i Bardhë, të Bardhët. Edhe këta ishin popull që vimin nga popull shpellor të viteve 25.000 që është lidhur gjeologjia, ekologjia, mjedisi, arkeologjia, gjithë janë të lidhur. Pra kjo ishte për hyrje. Unë do të them vetëm kaq që epiri nga të dhënat historike është djepi i qytetërimit edhe për romakët, edhe për grekët antik. Zeus i Afrodita gjithë. Qytetërimi ka lindur në territorin e sotshëm të Shqipërisë, në territorin e Ilirisë klasike dhe të Epirit. Pastaj është zgjeruar, sepse sot edhe nga rënojat arkeologjike, Shqipëria është nga vendet më të pasura në botë. Që do thotë qytetërimi nuk ka dalë nga ne kemi që thonë që spartanët janë dorë vin nga Bylisi dhe vin puna. Nuk thonë që spartanët vinë nga Bylisi, po Bylisi vjen nga thonë pikërisht të kundërtën. Pra kjo mendoj që i mangësi shumë e madhe e studimeve historike shqiptare, e studiuesve shqiptar, cilët nuk i kanë marrë dhe nuk i kanë marrë me antikitetin, sepse ja kanë lënë Greqisë, sepse këtu prishen interesat e shtetit grek. Dhe për këtë arsye, u mendoj që është qëllimshme mos studimi i antikitetit, dhe sidomos mos studimi i pelazgëve, apo injorimi i saj si çështje, kur kjo për mua është një fat shumë i madh që lidhet me popullin shqiptar, sepse ne lidhemi në territor të tyre. Jetojmë akoma në territor të tyre dhe majmë emrin e tyre etnik. Dhe ky ta kishte pas, këtë gjë ta kishte pasur një popull tjetër në Evropë, un po them se do ishte populli më i lavduar, më i lëvduar dhe populli më, si do thosh, do quhesh një nga arritjet më të mëdha të historiografisë botërore, që kishim një popull i cili vinte prej tyre në mënyrë direkte. Ndërsa ne e kemi dhe ne na i sulmoj dhe e mohojm vet, po mirë ata që ne sulmojmë vetveten, sepse këtë sulme ka bërë pikërisht këta tanët, më shumë e ka dhënë të huajt këtë pikë këtë gjë. Studues të shekullit 19-20 dhe ne kundërshtojmë të huajt, ngrihemi, domethënë të bëjnë doktoratura apo të bëjnë për të hedhur poshtë mendimin shkencor të korifeve të botës, njerëz që kanë me ende metodë marksiste-leniniste në studimin e historisë, e cila thotë që historia lind ku lind marksizmi.
Po, dhe që kërkojnë shkencë, që duan të bëjnë shkencë. Dhe edhe unë gjithmonë duke po shkencëtar. Gjithmonë sepse për këtë jam këtu, në plotësim të vërtetave. Nuk ndonjëherë mund të ketë edhe antagonizëm, por gjithmonë jemi këtë vërtetat e cila vërteta nuk ka absolute. Nuk ka absolute, por nga relativet, nga të pjeshmet bëhet e vërteta reale. Me të vërtetë që jo se arrova ta thosha, po e lash më veten, që këta e Pirot, Thesal, Trak, Maqedonës, që përmenda më përpara, Dardan, më falni që ishin në gjoja pjesë të Pelazgjisë, ishin prap popujt që vinin nga Dardanët. Pra, Dardanët ky biri Zeusit. Pra, Dardanët në Romë Dardanët. Dardanët e Epiriti. Enea Dardan. Enea Dardanit i drejtohet popli Dardan Enea. Pra, Dardanët, jo rastisht Dardanelët, jo rastisht luftë troje që do vinë në emision tjetër me zonjën Elen që ka të bëj luftë midis Dardanëve, midis Pellazëve, ka qenë përhapur në gjithë gatëshullin. Pra, janë këta Dardanti, janë këta Dardan, tisë Pellazik, tisë të Zeusit, të ardhur nga Zoti, nga Dardanët fillojnë pasaj gjithë prisat e trojes pritlisht vinë nga Dardanët. Por mos harojmë që Dardanët që u nisën nga Roma në këtë pjesëmarrje lufte, po Dardanët e Pirit u nisën dhe prandaj, kur mbaroi lufta e Trojës, këta u kthyen pikërisht ke gjyshi te libra dhe mi, te Daja, ke Gjagjaj, ke Fjala. Si që po, që do të njerë që, ku ke në një vepër kriminale, a i vetë e fshie te Daja, ke Gjagjaj, kur edhe sot, aktualisht, në fshat. Kështu që sepse e tret gjaku për të vajtur për gjetur atë strehën e fundit. Edhe ta dan dhe erdhën që gjithë nga Enea, nga Antenori, nga djali në Pirë në Ptolemeu, nga edhe këto nuk janë mite sepse ka një problem shumë të madh. Këto që duan të kundërshtojnë sepse e kanë këtë idenë e kundërshtimit për qëllime që do dalin tekat të cilat ato mbrojnë, thonë që këto janë mite, jo. Këto janë parë nga studiusit dhe historianë më të mirë të antikitetit. Dhe miti është pjesë e historisë. Por çfarë ndodh në historinë antike? Një ngjarje historike tregoi nga një historian dhe nga ana mitike, gojdhënat popullore etj etj. Po kur mua ma thot Herodoti, Straboni njërë që mua më vjen keq të them, që nga pikpamja historike dhe gjeografike, unë nuk ka studiusit edhe pas 2000 vjetësh, që mund të ketë saktësinë e Strabonit në përcaktimin e territorit fiseve etj etj. Nuk i vjen më, nuk ka. Dhe nuk ka autoritet kushku sot një studius të kritikoj Strabonin e antikitetit, në është qesharake, apo nuk ka autoritet një studius sot të kritikoj Aristotelin dhe Platonin, më kupton, në prizmin e korrektësisë së tyre, sepse ato kanë qenë më afër historisë, njohin mbulimet historike, dhe për mendimin tim është arrogancë, ignorancë, që të marrësh dhe për inat që ke ti, se do të mbrosh një tezë antishqiptare, të fillosh dhe të kundërshtosh autorët antikë. Si që bëjnë disa studius, dhe që duket vetja e vetë se kur janë shkencëtar të mbaruar, do më thërë. Kur shkenca është pa fund në këtë fush. Prapë përputhemi? Po, kisha vetëm një diçka të vogël. Zonja Elena, ju përmendët Toskët, me qenëse të trejemi Toskëne. Jemi nga Toskënia. Dhe kemi dhe Toskanën në italisht. Toskëni, Toskanë. Po, sepse Plinit e Dionisi Alikarnasit, kur thonë për Toskët e italist, thonë që vinë nga Toskët e Epirit dhe Thesalis. Dhe koncepti Toskë në antikitet lidhet me Pelazgët dhe nuk lidhet vetë me Epiri, po quaj Thesalia e tilë, deri në Athinë. Pra, koncept të Toskëri është rrudhur më pas me krijimin e shtetit grek në mënyrë artificiale nga fuqit e mëdha, me cilën jam duke punuar aktualisht, por dhe ajo që kam betur ajo dhe kam betur një pjesë e popullsisë që është greqi, që është asimiluar, më kupton? Por koncepti, për shembull, unë shoh edhe një gjë tjetër, që dhe në antikitet, pavarësisht se Toskët ka bazbanuar aty, marrëdhëniet me Gegët apo lëvizjet e fiseve, në mënyrë të djashme kanë qenë shumë të, po, edhe kanë mbrojtur një të kurrit për shkak të Pirro. A e mori dinastia Ilire urrit në Shkodër? Pse se ato e kanë pas, unë vrej një gjë, ndjesinë e gjakut, të përkatësisë tyre, e kanë pasur Ilirët antik, edhe Skënderbeu, shumë herë më lartë se që kam shqiptarët sot. Ne nuk është se kemi, por kemi një propagandë mediatike shumë të madhe, politike, interneti, të fuqive, të agenturave, për ta sulmu këtë gjë. Në trubuar trurin, po. Edhe njërë, pra. Para që tu është Toskë, ka qenë një popull në veri përëndim të Peloponezit. Peloponezit është popull dorë. Dorët është një lirë gegë. Morea, morea, që të në të më e bukurë. Spartanët është një gegë. Po, në regu, të lutëm. Dorët, Spartanë, me detaj, dorët janë bjeshkët e veriu, se dorët zbritë nga veriu. Ilirët. Nuk janë. Marsia madhe, si do mos. Po, pra, marsia madhe, Berishe, Duka Gjindë, janë dorët, edhe herë dhe nga veriu, bas luftës të Trojës.
Dhe kë popull para që të destrojë stadion. Po po. Kush? Dorët janë pa, domethënë edhe para dhe mbas me tash. 1300 para Krishtit. Jo, jo, 1000 mbas luftëstorit shumë herë. Spartani kanë lirë, është 100% sigurt. Ne sot lutem më ndiq frymën. Dhe një popull në veri perëndim të Peloponezit, që quhej populli Tirin, u shkëputën nga Tirin dhe shkuan në Toskanë. Dhe atje formuan popullin Kelikenin e Tyrenit, e Tirinëve. Qëndruan e kenga, filoviki mitologia me shpejt e shpejt, këngët epike ku Martin Sokoli në Tropoi këndonte 16.000 vargje për mend deri në vitin 1953. Dhe deri në vitin 2000, nëna e Lushusaj këndonte 70% vargjeve të prakta tropojan, Nikaj Murturaj, që këndonin regjistruar ato. Që këndonin këto këngë e Trojës, a këta ade shpjegim tjetër. Dhe atje thonë që trojanët bën 6.000 grime. Pasi vajtën në Selanik, në Athinë, erdhën në Elbasan, në Tiranë, u formua Tirinët, popullet e Tirinit, Tirana, ke liqenin e Tirinit, pak më në veri të perëndim të Tiranës, u formuan Tyrenët, Etruskët, sepse Etruskët, ke drejti pra, edhe Etruskët, tot Plini, në 1500 shkuan Dardante, Pirit, quan dhe alfabetin, 4.000 lirë, qoj alfabetin Pelaz, ke Etrurët, ke Etrurët ishin 310, po gjithmonë ka patur edhe qytetërimin italian lidhet me Etruskët, pikërisht i quhen Tosk. Pra, këta janë Toskët, Toskanë shumë para se të vinte ky emërtimi i sotshëm Tosk, Toskan lidhet. Se po që pastaj janë lidhet e fortë. Me Saplik, Kalabër, Kalabria, Lebri Tur, Lebra tjerë, nuk janë rasti këto di. Latio, Kulla, Kalaja e Latios, në Laç sot, Laç vjen nga Latio. Latio kishte kalan e vet, nuk Urbin. Dhe këto latinët, Latio, ata të parë, për këta të parë, nuk e gjendot, po aman ka një lidhje biunivoke, një lidhje një popë, parimdej. Dhe vike, ajo, edhe nështë e mbyllë për këtë moment, që to që quat mitologjiti, shosa i lekë kanti, jo vetëm akademik të uaj, po akademik të tamë, pse? Mitologjia, për gjo fjallë, dhe unë kjo ka që një nga shtyte kur jepja leksion në njërë që shkën baruar një master të UFO, ku i kishtin vini këta në shkollë dhe larta dhe ishin rrët 200 studenta në një kursi, të kishtin baruar shkollë dhe larta, edhe të mësusa e to që kjo vjen nga gjua greke, kjo vjen nga mitologjia greke. Kur mitologjia, vetë fjalla, mitologi, që ne, me zonë i lenë, nuk ishim... Më the, gjyshi i tregon të vërtetat me anë të mitologjisë nipit dhe nuk gënjen kur. Atëherë, shkenca sotme, bashkimi i mitologjisë i emrave të ynive të atërshme apo të shenjtorve të atërshëm natyror apo si cishin që janë shenjtor dhe kujdes i bëj thirrje gjithë popull shqiptar që atëherë quhesh popull pagan shqiptar, jo popull ynor, ndryshon fjala pagan nga ynor dhe dje në Dibër u festua Shëngjergji dhe shumë nga ata çuditë që si musliman të Dibrës festoni Shëngjergji, po ndërkohë muslimani pa shqiptar në Dibër, pas se ti je musliman, është shqiptar, dhe pas që ti je shqiptar, është ajo Ilir, Epir, Dardan, dhe Shëngjergji është festuar mira vjet përpara se të vinte emri i Krishtit, Gjergj. Ka qenë Shëngjergji, Gjergji është Gje, Gea dhe Gji, Gji i tokës, i përthyer edhe në bujk i tokës, dhe fjala. Pra, kjo Shëngjergji, kjo shoku i ngushtë i Sokratit, Gjini, Gjoni, Pali dhe Gjergji. Këta e një shtok të ngushtë Sokrati. Po Sokrati ishe akademik, kjo Platoni ishe profesor, dhe ishe mësus Aleksandri fundit. Po Sokrati me i madhe, që ta mos e shkuar një gjunë dhe se do shtëmruar një fakt, dhe ashtu bënë e shkutën dhe shtëmruar dhe sot ne u diqemi nga faktet shtëmruar. Pikrisht të bëjmë edhe. Ma dje i ka thënë, kujdes sepse po largohemi shumë nga gjua e parë, nga gjua e bazës, po largohemi shumë edhe të vi momenti që nuk do kuptojmi. Se si formohet, do me për gjuhën antike, kojnë e greke, Platoni e seron qartë, që është gjuhë formuar. Për shumë e fjallën anthropos, thot është një fjalli që është bërë. Dhe po t'i vërsh re, etimologjis të tyre gjerë, me njërë që fjalla për shumë, a i thot fjalla anthropos, anirë njëri, me OP, në kohën e Omerit, që e fityra, pra që shikon. Dhe në këtë rast i ka lidhur bashkë për të dhënë anthropos. Por fjalën nuk ka kuptim nëse ti se nuk e gjën si e thot Platoni. Nga Platoni ti e kupton që do dy fjalët e shqip, si fjala anir për të thënë njëri në Omerisht, që ti e mban edhe sot, dhe fjala pe, që në Omerisht do të thoshë shikoj. Dhe e ke akoma edhe sot dhe është folje shqipes. Po anthropos Elena si e shpjegon ju se kam dhe një shpjegim. E thot Platoni, ai Platoni thotë është një fjali.
Anthropos sot është e përbër nga fjala anir plus op që do të thotë shikoj. Shikoj. Dhe ai fjala anir është nga homerishtja për të thënë njëri, sepse do parë në shkencore se si e ka thënë ai në antikitet. Dhe pe që e ke shqip, po ta shikosh ti të dy fjalët e ke shqip dhe sot. Aja, është një pozicion që ti pepr. Pra ai thotë është një fjali fjala anthropos, që tregon që gjuha është teknike. Kurse anthropos i thon trupit apo jo, domethënë diçka që ka të bëjë me njeriut. Njeriut po e shpjegon Platoni, e ka të shpjeguar vetë që po po po, mund të jetë kurse ja dhe i malli 10 sekonda i dashur Sazan. Kam një shpjegim kështu. A, do me thënë, ashtë në trup. Në trup. Në trup. Antrop, osh. Antrop, ashtë në trup. Mund të jetë, po Platonin e themin shkencërisht e shpjegohë kështu ta një së di. Një pozim. Më dhashë dhe më shpjegimin e ti të kratilio. Platonin e profesor, pa akademik është Sokrati. Kudes. E të kratilio. Sokrati Pelas. Kudes. Pelas. Shumë të feminist. Edhe njerë pra, e të kësoj fort. Gjon, gjin, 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 gjërat e mençura dhe, mbaj e mend të fjalë, nuk shkruhen kur në për libra. Por Zoti vë njerëz të ditur që ti zbirojnë apo ti lidhin ato nga libra. Pra, po jo se shkruan, e the ato Platoni. Po Platoni e dëgjoi nga Sokrati, që gjërat e mençura nuk shkruhen kur në për libra. Pra, këtë interpretimin që bëjmë. Sokrati, Platoni, Aristoteli, mbledhën treshja më e madhe. Shkalla është Aristoteli mësues, Platoni profesor, dhe Sokrati është akademik, prandaj edhe futën shpejt, prandaj edhe elmuar. Dhe dim ke albanologu më i madh i pari apo më i madh i gjuhës shqipe ose i shqiptar. John von Hansi, thon, shqiptarët janë pasardhës të ilirëve, e tha, që dim në përgjigje të asaj tonës. Ndërsa ilirët janë pasardhës të pellazëve. Shqiptarët janë stërniprit e pellazëve. Tash i bëj pyetjen. Çfarë i kanë këta që trembën ti kur i përmend pellazgje gjithë akademikëve tar, ne kemi gjan. Ne i duam ata, ne nuk kemi asgjë, si një hund, të paktën jo hund, po gjithë kodi etik i akademisë rënë tona e ka këtë mënyrë të sjelljes të komunikuarit me ta. Ata që kanë ti që kur i përmend pellazgët i zë tartakudit. Çka kanë, çka po i bëjmë ne atyre? Sepse i përshet punë në Amerikë janë 27 katedra pellazgje. Ato që ishin Elene, i mbyllën dhe kanë këthyre një Elene, edhe thonë, enough with the Greek invent. Qa kjeti më, që tremër shkëllu e kur, faktet dhe thendjet dhe librat janë të pa numërët, do visë këne rushit, do vime një libër frances, i cili ka rreth 2000 referenca të librave pelask, se vetëm unë kam janë 900 për një libër, dhe referenca e librave për 900 i kam të libri pelask dhe i perotët, volumi parë. Dhe pasaj pelazi i periodet të fotet dhe qamjotet. Volumi 2 kanë të dyja nga 900 referenca për pelazi dhe tjetje. Pra, e shumë e rëndësishme kjo. Dhe për ta plëcura të mendimin e zonës e lendi. Le, vetë akademiku Muzafer Kurkuti. Në 80% fakteve nga të pjesën ilirit, pelazi, që do vidhe zotis kënerë, do trajtojmë që pse si u formua kjo popull pelaz, apsira, shtirja geografike e ti. Dhe në 80% të tyre, ndodhen pikërisht kjo tërësia e oqeanit, që janë Shqipëria. Për shembull, qoftë se janë 10 të tilla, 8 janë në Shqipëri, thotë Muzafer Kurkuti, ka para 2 muaj nga leximi që bën librave të tij. Edhe në 10 sheshe arkeologjike të viteve 2015-2010, 2010-2020 po deshe, 2 janë në Bosnjë dhe 6 në këto janë në Shqipëri. Për zona më qytetëruar në antikitet, zona e Shqipërisë. Kjo pra kemi të bëjmë një bashkëpsi, po këta e lën. Atëherë me lejnë. Tani më këtuar. Në muzeun tonë arkeologjik, objekte bronzi, që do të 2000, 3000, 1500, 1200, para Trojës, i kanë vënë të epokës e ekurit, për të thënë që nuk kemi dot para grekë. Ky është muzeu jonë. Këta janë njërë gjitanë, të studius, që ajo që quhet një elmet, që është bronzë, ajo që quhet një vepër arti, ajsa, që është bronzë, spat, e kanë vënë ekurit. Bronzi ishte shkalla më e lartë e qytetërimit pellaz. Pse? Sepse po mos thon pellaz, po mos thon para grekëve, sepse edhe kur mbroja e Velirë dhe që mbroja akoma në gjysë sot, ngrihen njerëz caktuar, mos thoj kur durshi para 627, sepse atëherë gjua erdhi ta 200 Korintas, ta tekta grek. Edhe ata nga Durrës kanë ikur. Edhe ata nga Durrës. Kanë ikur nga Durrës, kanë shkuar në Trojë. Nga Troja e Peloponez në Korint, nga Korinti vin Durrës. Kështu që edhe ata që kanë themelur Durrësin kanë ikur nga Durrës, pra kanë ardhur prapë aty. Në histori po ta ndjekësh linjën e tyre aty. Dhe nuk na tan kurti që ishin mësuesit e Durrësit që vinin dhe japin leksione te fëmijët e skapornarëve në Athinë. Nuk na i than. Nuk na than kurti që kur Aleksandri bëri ushtrin për të ushtrirë kufit pellazg drejt Indis,
mori 600 ushtar grek, sepse a gjeti, edhe thot te thot i malli gjej fishta në 1920 në Gjenerë. Atë do thonë ju kush ishin pelazët, dardanët, studiusi tan. Ja po ta them dhe që Aleksandri mblodhi në 30.000 veta, 29.400 Makedonës i lirë, pandaj edhe filmi është qaj e di, Makedonës, që e në glau këtaj, ti i lirë, po ti i lirë, po për para filmi më parë që ishe grek, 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 ndërkohë që 600 mercenari kishte grek, aq mblodhi se lagje ishte Athina, ishte asaj kohë, kohë vite 330, kohën Aleksandri, lagje ishte, një qytet i vogël, dhe prodhoi 600 ushtarë. Ndërsa gjithë kjo zonë, Jola prodhoi 29.400 ushtarë. Pra, këta janë pelazgët, këta janë parët tanë, kjo është kultura jonë, edhe që ushtri deri në Indi, sa i tha Prifti, mos kujtohet si ai parë, dhe e kati që ka ardhur këtu dhe, edhe për vënë kufirin dhe njerë dhe. Midis, midis, indis, në zonë një lene, do bëjmë një emision tjetër, për të së bashku, që edhe gjuha indoeuropiane është gjuhë falso, nuk është e vërtet, nuk është e vërtet, s'kemi të bëjmë fare me gjuhë indishte në trevën e pelazgjisë, sepse i ndan dhe i mali matë, dhe s'ka në ardhur kur indianë të te, për gjuhë shqipe, mund të themi të bëjmë qefin dhe gjermane, shqipo gjermane, ose gju parake europiane, baras me gju në shqipe sot. Po, po, ma dje një piesë në plotësim të atyre që sa po thatë Zoti Guri, një piesë e ushtrisë së Aleksandrit të Madh, e cila ngeli aty në kufit e Indis, ajo flesë shqipe dhe sot e kësaj dite që meriton të bëhet një emision. Thënë, ata thonë, ne flasim një gjuhë burrësh, burrësh e s'ky, burrësh e s'ky, thonë ata, burrësh, një gjuhë burrësh e s'ky. Me le, se nuk kemi atë, me le, edhe fundit fare, me le, fundit fare, thonë e Elian, eme, gjohën, me shikonë si ti, kemi gjubletën e, edhe kjo gjubleti, po të bisedosh me akademikët tanti, thot e ka dhe Afganistani, dhe arunë që Afganistani e ka përshkak të ati poplit të ngelirë, si perandoria, po si mbetri, që la Aleksandri Mahë, një nga... Po i ka dhe Kreta, Kreta është kelmend. Kreta është kelmend. Se se Kreta, qyteti Knossos, janë ata që knonin, pra. Kreta, knonin ata ti. Se se mblidhe që mbura dhe knonin. Ta me, dhe kanë gjubletën si në kelmend, se kelmend janë njërgjën me mëndë, që erë nga Kreta, mban thikën, mban shpatë njësoj, karakter, bururi, mustajke, njësoj, Kafka njësoj, gjithë gjaku njësoj në Kretë, dhe këta ka 100 vjetë që është pjesë e shtetit qinjë. Pa ma në gjithë kohën pelazgë, Iliro, Dardane, Epirote, Kreta, dhe vlezër me qamë të Epirit, Kreta. Po, hajtë më. Ajo, Knoj, qyteti Zotin Guri, Knojs i thonë ata kalashët, i thonë Gjeli, këndetë, Knojs. Po, po, edhe ne i temi Knes. Edhe kushet i thonë, po, qyteti tjetër në Kreta, rethimo, rethimo, i rethua, rethimo. Po, po, dhe Hunza, sepse është ajo si e ngritu ati Hunza. Zonja Elena, po. Vazhdoj, Elena. Mund të vazhdojni, Elena, shko, mund të bëjmë një, më shko në njerë në mëndje, Zonja Elena, si kur, në ke për asysh, ju keni bërde libra për periudën në vitin 1915, kër u bëj jashtu quajtur i traktati Londres dhe Shqipërin, Evropa me shtysën e madhë, me presionin e Rusis, kërkoj të bëj vetëm Dursit, Dursit, që jaku tonë se bolle kanë këta ju me afton këtyre kjo. Dhe unë përfituroj të ashi, si kur, Larqoft, të kishtë në odhura jo gjë, Skënderbeun do zjeshin grekët me sërbët, do thoshin, këta do thoshin është Jorgos Kastrioti, ata do thoshin është sërbët. Ata njësë nga pipan e fetare, se njësë nga pipan kontare, a i e ka thënë vetë qarë është. A i ka thënë që është shqiptar, që është Epirot, që është Macedon. Nësepse Macedon nga Aleksandri se mban të emin Aleksandr, edhe Epirot, sepse që e princi Epirit dhe pasar si Piros dhe mande akoma, të gjitha ato simbole që ishin të antikiteti. E kuptoj, por qëllimi dhe, shikon, duhet kemë pras qëllimi Rusis ka qenë zhduke e kombit shqiptar. Dhe është i program politik për cilin ndo flasë një studimin e fundit që do bëj, sepse jam duke par arkivat të ruse, osmane për këtë qështje, dhe programi që ata kanë pasur ka qenë që të kryon një perandori ortodokse, balkanike në kontrolin e Rusis, dhe kombit shqiptar asë kanë logaritën do njëherë, dhe kaj se ka shqiptur nga kombi shqiptar në 12 në shqiptar e Austria, sepse plani tyre ka qënë që ne në asimilonin bas feve, muslimanët i të bonin Turqi, dhe ortodoksit të ndashim i diserve dhe grekve. Edhe kjo ishte as Dursis do linin. Ska pas plan. Ajo ishte 1915 pas nuk rrë shtetit shqiptar. Pra duhet them këtë gjë që planet kanë qënë, dhe me shbërjen e kombit shqiptar, me shduken e ti, bas feve, ashtë muslimanët i bëjmë Turq, tjere ti bëjmë grek dhe sërb, atëherë përvecoj historie e Shqipëris, toka, popullsia e të tjera. Ta janë të ardhur, nuk janë fare pasar të pelasve. Jo, nuk egzistojnë, ishduki, nuk egzistojnë, pra nuk u të prizëm, kjo është një politikë shumë, shumë e vjetër. Edhe feja pasaj do thoshte, si një shmonë që Zoti kupton këtë gjë dhe nuk kupton këtë gjë, në këte naveri u kupton këtë gjë, në tjetë dhe nuk kupton këta, edhe e kështu,
Po shqyqyr zotit që uruajt një piesë e kësa Shqipërisën dhe uruajt kjo gjuhë fantastike që ne kemi. Zoti Guri, për të mbyllur, kinojnë gjithë vogël? Ne kemi pjesë në segmentit të fjalve që rafin gjuhën Shqipe, që kemi zjellur për këtë rast, kemi zjellur fjallën Alfundum. Alfundum, zonja Elen, si do mendoje të fjallë Alfundum? Për mua është në fund, Shqip është. Pavarësisht se thonë që Shqipe e ka uazur, për Shqipe nuk mund të zoj fjallët rokore, dhe fjallë që i ka sot në fjallurin e saj. Shqy që fundi është për shkak të ilirishtes, që është e latinët edhe të shqiptarët. Asa ta sa e kanë uazur, ne asë neso kemi uazur atyre, është fundi ilirë. Kjo është gjitha. Shiko, sa po tham që gjuha latine është ndërtuar mbi bazën e gjuhës etruske. Edhe ilire, edhe pelazge. Dukë qënë se etruske, toskan, tyren, tirenet, e tham këtë gjë, do të që nuk erdhën latinët dhe aji popull 10.000 vjetë para, ndeti pa përdorur fjallët, apo pa do vinde latinit, dhe ngrit e do dhin, do të që Alfundum, sepse Alfundum, që është ngrijesh në kem, është regullë nga skapari, ngrijesh në kem, e shikon tjetin sy, e bën tring dhe e pime fund. Al dhe jam parashtes dhe prapashtes, prefiksme dhe sufiksme. Po është nga fjallë që rridin fundamental, fundament, rridin shumë fjallë nga fjalla fund. Djenë fjalla gjemanishte, be fundem, pra, bëj fundem, gjenë fundin, diqka e, gjemanisht, pra, rumanisht, e njët e gjithë, pra, në qofëse në 7-8 gjutë e perëndimit, ti kërë eq, roke në 4-3 dhe ngellet, s'ka nevoj të interpretosh ato roke që ngellet. Pa, së nuk është shqifare. Pa, shqifare. Në momenti që ti me morfologjin e fjales, eq parashtes, prapashtes dhe gjenë rënjën, ajo me 2-3 gërma nuk ka nevoj të pashasi interpretim se ke akoma në përdorim shqipë. Exakt. Për të ardhë ke një që mund dali dhe në tabel, që vetë institutet juaj janë me 10 dokumentacione që ka bërë dhe zonja Eleni i debat me akademikun, nuk e di pëse është aqë i ashpër, zotin Gjevat Loshi, ne do t'i bëjmë ftesat i në këtë studio për diskutuar, nuk, asa i... A i nuk diskuton shkencërisht, a i mohon, sepse unë mendoj se a i nuk e mbron do, atë të teori që a i ka që është marxiste-leninistë në fushën e gjuhës dhe historisë. Në gjithë se përmën shumë është fjallën shkenca, po jo... Jo, po shkenca nuk do me thëndë mosh, shkenca do të dyshosh, konsiderosh, dhe të trajtosh të gjithë ata si dhe të shkruajnë gjithë shkestarë. Nuk e marim do të në përmendje për desa nuk është, por ne do palavajqohim, atë mund tjeni dhe ju, ne me Fredin. Për shumë, janë me dhjetra, që ne i kemi, do të gjithë një nga një, me dhjetra institucione europiane që e vendosin gjuhë Shqipe, një 9.000, 10.000, 11.000, jadukeni, Elbenia. Asë bëtë fjallë, vetëm të atanë të diskutojnë. Elbenia, vetëm zyrtarisht, dhe në mbyllet të gjithë bota, së mbyllet të zyrtarisht e kundështojnë. Në mbyllet të ti konceptit, që gjuha Shqipe trajtojë si një gjuhë, jashtë gjuhë si indoeuropiane para 50-30 vjetë. Pasëndaj e futën në gjuhë në indoeuropianit, kanë 30 vjetë. Kanë frikë thonë që është pelazikja. Pasëndaj me përpjekjen e Zotit Etmalit Kadare, ku e futi në atë gjunë që mëson të Akademia Franceze apo Shkolla Franceze, e arriti e futi në 5 vjeqen e parë. Pasaj kemi 10-15 vjetë, gjuha Shqipe është futur në 10 të gjuve të botës. Tani e pranoj me 100 institucione, gjuha Shqipe në 3 armene, Elbenian, Gris. Dhe armenët janë dekë nga i lirët dhe nuk mund t'jenë më të vjetër se gjuha Shqipe. Të falenderoj që më preson. Dhe tani ka 2 vjetë, 3 vjetë, që përsajt përpjekjeve, që edhe të tjerve, po edhe të kolegve tanë, zonja Eleni Njanë, zoti Mark Panika që zbulonë, zoti Agron Dalipaj, që ka metodikën e vetë, po më i mali, zoti Fred Valle, po më i mali se Fredi, zoti Albert Nikola në Bruxelles, të cilët i armarë librat në avartë, edhe mua, personalisht me armarë librat si të rokim i gjuhë Shqipëve, gjuhët e Europës, i armarë në avartë 10 për para, dhe ata e ka gjuhët e shi gjuhët të parë, ju të pile-pile arinë dhe e thonë Shqip, ju a Shqipe, ju e natyres. Pra, ka nevoj për metodologjin që shpegohet roke më roke, por janë shumë që shpegohen dhe lezonë sot si që jeti. Për shumë, arri vare. Urdo, Zohelle. Po pra, arri është bëri. Arri, mëri. A si që thamë dhe ju, për shumë ngushtoj, si që thamë, angustar. A nuk mund të ketë foljen ngutës që e ka Shqipja. Pra që fjalla është Shqipes, pavarësisht se ato mund të thonë që është uazuel nga latinishtja, po nuk është se ke ngutës. Ndërkoj që ne ngutësin ngushtë e kemi ngushtoj, folje, e kemi ngushtim,
E kam emër muaj. Po si shkojnë këtu këta? Gusti është gustoj. Gusti, gusti, Agosto. Po është Agosto, është tre rokë. Jo, Agustini është, nuk e ka. Jo, të lutem, të lutem. E kam tjetër gjë. Mirë, mirë, po mirë, ne bashkohemi zonja Helen. Po po është Agosto, nuk ka dhe me ngusht. Të lutem, të lutem. Bashkohemi, po edhe ndajemi. Kujdes, le. Jo, Agosti është marë muaj i shenjtë romak, po të emër të Agustit siç është Juni, Cezari për korrikun. Po ja, po jo ai. Këto interpretime se në një herë këto janë. Me le, me le. Po unë them Agust është gusht. Po Agust është bravo. Po e zonja Helen. Është zhvap është gusht. Para se ti ishte fjalori me qira, tash më ngasmove sepse je tip që dëgjohet. Agust do të thotë i shenjtë, prandaj tash në gjuhë latine. Pra do të thotë kujdes. Ça bëri ju Cezari që i mori një ditë, bëri ju korrikun ti? Qa bërja i tjetë i që ati Gjulaj edhe Gjuna të atjera, edhe Agusht, Agustini, Nipi, apo Dhendri, mori edhe ai një ditë shkurtit dhe e qoj në emin e ti, edhe Augusto 3, ne e kemi Mars, i Mar, kalendar, Pelas, Sot, Në Ther, me shënim. E ke, kale, e të lutem, të lutem. Ke Diega Gur, po, ke do me që i ke muajt të tu të tu. Se nuk vato? Po, po shumë ke Brymer, ke kalnuar. Po ti themi pra. Po pra. Po ti themi pra, këtë të shikusit. Këtë të këshim përdojnë. Atere, muaj Mars, i Mar, ka dhja dhe jemi Marijet. Që fillon. Muaj Pril, që Prin. Muaj Mar, i Mar, Major, i Mar, Major, i themi ne Major, oficer i Mar. Muaj Qershor, kur bje shi, Qershi. Muaj Kori, Kor. Muaj Gusht, Gusht, Dita. Shtatori, djele e parë, ose Britni, e kene kalendar grek po, para dy atë. Muaj tetor, muaj tetor, shën thojci, shën kolice, nëndori, Brymer, djetori, Dimër, ditë të mënuara, djetor, që mori kalnueri, kalkan, që ja, shkurti, parori, februari, paror, pra, ky kalendar latin, që u shpik nga avokati i lirë, 160 në para e rëson, avokati i lirë, i cili e kësha marën duka gjindë, se kështë e lidhje, e kështë e marë avokat i lirë, i kur atere u shtarë masi u pështua i lirë atë e tjerë. Do të marim kalendarin tonë. Po, pra, a i kjo e qoj atje, e qoj në i lirë, kalendarin të skishe. Mi gjithatë, për shumë, september, oktober, nuk janë të gjusë latinë, ne të duhet përdorim Brymer. Se duhet përdorim atë Brymer? Ufredi, ufredi, shtatore se është muaj mars, pril, maj, qeshor, korik, gush, shtator. Ka element, po, ka tisa që kemi ne dhe nuk i kemi përdorim. Dhe e mori shtatorin, e bëri september, e mori tetorin oktobre, e bëri tetore kemi ne, e bëri oktobre, e mori nëndori, sepse duhet fillua kalendarin në mars, atër i bje i 9, i 10, i 8, i 7, pra ka qenë kalendari pelas, ka qenë në kohën, pa thëmua kalendar Roma, nësa Greqia ishte kalenda greke, pa kalendar. Jo, nuk ndështë atë, po them që të, që kalendari i sotëshëm, i kemi përruar botës kalendari ju i sotëshëm, duhet përdorit si e ka veriu. Pra, ato fjallet që ne thamë, nuk duhet përdorim, pavarësisht se ka element përbashkë dhe që janë të tonat e kalendari romak, unë them që ne duhet përdorim atë që ka përdor popli jonë. Dekor, kalendar bësore. Dhe unë e pojithire në qofë se Akademia Jonë e Shkencave dhe Institutit Gjithësisë ishe serios, duhet të kishte sugjeruar pikërisht këto dhe jo të merrte fjalë latine slave të fuste në standardin e gjuhës shqipe, se më shumë fjalë të huaja standardin e gjuhës shqipe kanë futur akademikët tan, sesa ka marr populli jon dhe ka vëzhguar nga tjerët, sepse po ti ishte ti a je për këtë gjë, pse s'fut kalendarin ti? Dhe pyetë fundi fjala kre, me që jemi të me që jemi të fjala kre, në që gjuha slav shqipe e ndjerë sikur vjen nga. Ne shpjegoj pak me qenë se ajo është në rrënjë të fjalëve kreare, kreatura, kreacione, gjitha. Shiko, fjala kre e gjejmë te homerishtja, e gjejmë te latinishtja. Fjala kre dhe kreare, do më thënë që është dhe fjala kry, e Shqipes me kry, fjala nuk mund tjetë fjala asë latinishtë dhe asë një gjurë, se fjala me kry, kryej, krejt, janë dhe gjurë Shqipe. Kreshnik. Dhe i kete këto gjurë. Këta thonë direkt që ne i kemi huazuar, po t'i pëthuash akademik dhe ta. Bjen shkurt. Tani, se ku huazuar e nga Veriu, dhe a i tjetëri nga malet e jugut, dhe vajti në mori gjurën teknike andej dhe gjurën teknike këtej, kjo është qesharake se popli as ka pasur, pra është pjesa e para, kur del kreare, kre si kokë për të thënë kresht, ke fjallën kaptin për të thënë kapital dhe nga ka rritë tëra fjallët për të thënë krye qytet, tani si shpjegohet që në antikitet ne kishim fjallën kre, kokë dhe kaptin për të thënë koka, në disa gjuhë të Evropës, aktualisht i ketë të treja fjallën në gjuhë shqipe, kaptin, kre, dhe kokë. Prandaj, këshu bët shkenca, dhe nuk bët shkenca si që bën gjusia Shqipërisi, nuk marrë ta bëj një gjusi krasi more, por... Me lejta plusë. Dhe shkencora. Këtu jemi një mandi me zonjë e lejnë, me vërtej që është e lëjmshme, që të thua që fjalla kre vjen nga kreshnike slavisës.
sepse fjala krejë dhe zona e. Është numerisht. Po po. Automatikisht, po që numerisht, nuk ka se si vjen nga slavishtja, atë që ka për të fjalën për fjalën krat, që është numerisht. Etimologjia zyrtare. Ashtu thotë, është frikshme kjo që bën Rusia shqiptare. Dhe është antishkencore, kjo është antishkencë. Kjo është antishkencë. Se ti smer një logjik shkencore, ku e ka marrë nga slavët ku fjala është numerisht? Po. Kjo është shumë e rëndë për albanologjinë shqiptare, që tuar fjala krejë është turp. Thjesht vjen nga e përbërja. Skandal janë. Dhe krejë, fjalë bazike. Krejë. Kre, që është një nga 36, një nga 36 pjesë të trupit, një nga 36 pjesë të trupit që filloi me kre. Kre, kërt, kem, kelqe, pra janë 36 pjesë të trupit që formojnë me fjalën me gërmën kre. Nga vetë trupi presupozohet që bëhet tamam keja, ka pikërisht trupi me dy duar edhe me dy kem. Keja ka edhe këtë formë edhe me gërmë. Kre, krijoj. Kre, krijoj. Kreare. Creation, krijim me kokë, që kështë pas pate kokë nuk krijon, po nuk që me kokë nuk është kreatur. Vjen kresht mali, kresht kaposh, nga kresht vjen kreshnik, që jeton në kreshtë dhe mali, nga kresht vjen krijeministë, vjen krijetar, vjen kreju kapitullit. Pra ne kemi folje, emër, ndjemë, gjerun, të gjitha mënyrat e kemi fjalë. Është fjalë shqipe së pa diskutueshme. E pa diskutueshme. E përdor Romeri, e përdor Romeri. Ne do të vazhdojmë në emisionet tjera, zonja Elena këtu. Është kjo është emision shumë i shkurtër për të folur për tema të tilla. Tema të tilla kërkojnë vërtet shumë kohë. Po, po, ne do bëjmë emisione të tjera. Më bëjnë që në regjia që do ta mbyll, do shtoja 10 sekonda këtu me që folëm për ato stinët kështu, e state që thon ata, është shqip, është that. Është that, edhe e mbyllim. Atë të nderuar zonja zotrin, ky është emisioni për sot. Mirupafshim në emisionet e ardhshme.